Burime nga autoriteti portuale në Durrës bëjnë me dije se gjatë 2 muajve të parë të këtij viti në portin e Durrësit janë ankoruar më pak anije dhe tragete se sa e njëjta periudhë e vitit 2014. Por vëllimi i mallrave dhe numri i udhëtarëve ka qenë 8% më i lartë. Sipas të dhënave të sektorit të statistikave, që nga fillimi i vitit në kalatat e portit më të madh të vendit janë ankoruar 220 anije, të cilat kanë transportuar 454.000 ton mallra. Në 2 muajt e parë të vitit 2014 në Durrës janë ankoruar 232 anije, ose 12 më shumë se sa këtë vit, megjithëse sasia e mallrave ka qenë 28.000 tonë me ulet. Raporti i importeve me mallrat e eksportit me anije dhe tragete gjatë këtij viti është përmirësuar ndjeshëm. Në këto 2 muaj, 53.1% i vëllimit të përgjithshëm të mallrave i përket importeve, ndërsa vitin e kaluar kjo shifër ishte 57.3%. Në të njëjtën periudhë, edhe sasia e mallrave dhe numri i udhëtarëve me tragete janë rritur përkatësisht me 38%, megjithëse mjetet e mëdha lundruese kanë kryer 148 lundrime ose 7 më pak se sa gjatë periudhës janar shkurt të vitit kaluar. Tragetet e linjave të barit, Ankonës, Brindisit dhe Triecës janë shfrytzuar nga 83.112 udhëtar, si dhe 24.671 automjete gjithsej. Anijet në këto 2 muaj kanë transportuar më shumë se 454.000 ton mallra, ndërsa 114.000 ton mallra të tjerë janë transportuar me traget, saktësojnë statistikat portuale.